Për të vizituar xhamine e Tembeut në Tiranë, qytetarët do të duhet të paguajnë një bilet 1 euro, por kjo gjë nuk do të jetë detyrueshme. Në një reagim, nëpërmjet një statusi në Facebook, xhamia sqaron se kjo iniciativë myftinis është ndërmarrë në koordinim me operatorët turistik që zhvillojnë guida brenda shtetit tonë. Pas publikimit të lajmit në media, njoftimi vendosur pranë xhamisë së Tembeut është hequr. Report Televizion pyeti disa turistë të cilët pohuan se nuk kishin paguar as 100 dark para se të hynin në xhami. Megjithatë, në hyrje të saj, kushdo që dëshiron mund të kontribuojë vullnetarisht duke hedhur para në kutinë e sadakas. A paguat për të futur në xhami? Jo, asgjë. Itali. Jam nga Italia. Nuk pagova asgjë. Ishte falas hyrja. Xhamia? Po, isha atje. Burri im ndodhet brenda. Është hera e parë në Shqipëri dhe më pëlqeu shumë. Nuk kam paguar asgjë për hyrje në xhami. Asgjë. No, nothing. Lajmi se për të hyrë në xhami do të paguhej me një bilet me vlerë 1 euro shkaktoi reagime, të cilave u dha përgjigje stafi i saj në rrjetet sociale. Pagesa prej 1 euro do të shërbej më shumë si një kontribut vullnetar për të menaxhuar dhe mirëmbajtur xhamine sapo restauruar të Tembeut. Ndërkaq komuniteti musliman shqiptar nuk ka dhënë ende reagim lidhur me këtë çështje.